Shikuar dhe çfarë pretendon zoti Meta? Atëherë vetëm pak minuta më parë, News 24 ka patur një komunikim me avokatin Kujtim Cakrani, i cili është paraqitur në ambientet e gjykatës së posaçme dhe pritet të nisë seanca për shqyrtimin e kërkesës së bërë nga ish presidenti i Republikës zoti Ilir Meta për zëvendësimin e masës së sigurisë. Deri pak minuta më parë, zoti Cakrani tha se zoti Meta nuk ka mbritur në ambientet e gjykatës, megjithatë do duhet ta saksojmë këtë moment sepse ishte një bisedë përpara se të realizonim këtë lidhje direkte. Zoti Meta kërkon zëvendësimin e masës së sigurisë nga arrest me burg në një masë tjetër sigurie, duke argumentuar se nuk ka prova dhe fakte që mbi cilat të bazohet prokuroria dhe ta mbajë atë në masën e sigurisë arrest në burg. Avokati i tij pretendon se prokuroria e posaçme ka gabuar duke mos zhvilluar të paktën 4 seanca që lidhen me informimin ose informacionin 2 mujor që prokuroria duhet të bëjë përpara gjykatës për ecurinë e hetimeve. Për këtë arsye thotë se tashmë vetë prokuroria ka pranuar që nuk ka prova. Ky është pretendimi i avokatit. Megjithatë, prokurorët në seancën e kaluar paraqitën një material prej 31 faqesh duke arsyetuar se kanë prova dhe fakte e se gjatë kësaj kohe kanë kryer veprime hetimore, ndërkohë që avokati e kundërshton këtë fakt dhe thotë se ndër të tjera njëra nga akuzat që lidhet me lobimin e ish lëvizjes socialiste për integrim me kompani lobuese në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka rënë e që është patjetër duhet që masa e sigurisë për zotin Meta të zëvendësohet dhe ai të lirohet dhe të dalë pra të kthehet në krye të Partisë së Lirisë. Megjithatë, gjatë seancës e cila është me dyert të mbyllura për sa kohë bëhet fjalë për një shqyrtim që lidhet me masën e sigurisë, patjetër që do të ketë debate, por në finale zoti Cakrani, sikurse e ka kthyer tashmë tradit, do të ketë edhe një komunikim për mediat për sqaruar të gjitha pretendimet, argumentat që ka paraqitur para gjykatës, e po ashtu për të dhënë shpjegime edhe në lidhje me atë çfarë ka ndodhur në proces gjyqësor. Ndërkohë që për ta përmbyllur, ish presidenti i vendit dhe aktualisht presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta është marrë i pandehur nga SPAK për akuzat e korrupsionit, pastrimit të parave dhe fshehjes së pasurisë. Për të njëjtat akuza është marrë i pandehur edhe ish bashkëshortja e tij, deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi, e cila është në masën e sigurisë detyrim për paraqitje. Faleminderit Klodi për informacionet. Faleminderit juve.